Përshëndetje të nderuar teleshikues. Duke shpresuar se ky muaj ka nisur i mbar për të gjithë ju dhe me afrimin e shkollës, vitit të ri shkollor, por dhe atij akademik, të gjithë janë bërë gati për të nisur një vit të ri. Por ata që janë më shumë në nethe, më shumë madje edhe se ata që nisin këtë të hënë vitin shkollor, janë aplikantët, studentët e ardhshëm. Dhe sot do të bisedojmë pikërisht për ta. Ata janë në ethet e regjistrimeve. Disa prej tyre janë regjistruar, por shumë të tjerë janë ende në pritje të përgjigjeve dhe aplikimeve për raundet e dyta dhe të treta. Për të diskutuar se pse duhet të zgjedhin studentët e ardhshëm UAMD-n, Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, unë kam të ftuar sot në studio Zëvendës rektorin e universitetit, zotin Elton Ote. Mirë se erdhët. Faleminderit ftesën. Gazetarin Naim Hoti. Faleminderit, valim. Dhe drejtorin e shërbimit akademik. Nuk e di nëse jam e sakt plotësisht me pozicionin tuaj. Drejtori i administrimit dhe shërbimeve akademike. Akademike, zotin Xhafer Rakiplari. Faleminderit për ftesën. Shumë faleminderit që erdhët. Dhe do doja ta nisja me një pyetje. Të parë, janë shumë student, kandidat për student, që ende vrapojnë të regjistrohen, të aplikojnë, pse duhet ta zgjedhin ata UAMD-n? Në fakt, është një pyetje shumë interesante për cilën kemi shumë për të thënë, por ndoshta nuk dalin minutat e këtij emisioni për të thënë gjithçka. Do të ndaj edhe dy aspekte të procesit. E para janë maturantët, cilët janë në atë presionin dhe në emocionet e tyre për të zgjedhur degën e duhur ose programin e studimit për cilën ata kanë aplikuar dhe nga e cila varet edhe ardhmja e tyre. Nga ana tjetër jemi ne, universiteti, i cili i pret ata dhe mundohet që t'i shërbejë me gjitha format e duhura në mënyrë që këtë proces qoftë ato të informimit, qoftë ato të regjistrimit përmes sekretarive mësimore dhe gjithë strukturave tjera që marrin pjesë në procesin e aplikimit të regjistrimit, t'ia bëjnë atyre sa më të lehtë. Tani, Universiteti i Durrësit sigurisht që është ka një arsye për të qenë i rëndësishëm. E para është i dyti në rang kombëtar për sa i takon numrit studentëve. Kemi afër 20.000 studentë. E dyta është një universitet që për sa i takon pozicionin gjeografik bën pjesë në një qytet i cili ka një dinamik jashtëzakonisht të madhe lidhur me zhvillimin industrial, lidhur me shërbimet dhe për më tepër me një ndër sektorët ku Shqipëria mund të jetë tërësisht konkurruese siç është edhe turizmi. Që do të thotë, është një treg i cili nesër ka shumë potencial për t'i pritur ata dhe për t'i bërë që këto vite që janë shpenzuar në Universitetin Aleksandër Mojsiu, pse jo të jenë, pra në Durrës të ndërtohet edhe karjera e tyre. Universiteti Aleksandër Mojsiu ka vitet e fundit është përqendruar veçanërisht në vëmendjen që ka ndaj studentit. Ne përpiqemi që studenti përmes stafit ton, mësimdhënës, përmes stafit akademik, përpiqemi që t'u ofrojmë atyre metodat më të mira të mësimdhënjes. Ky vit i ri akademik e gjen universitetin dhe me një infrastrukturë më zhvilluar. Në spital, aty ku aktualisht janë dy fakultetet tona, fakulteti i biznesit dhe i edukimit, është gati këtë vit akademik për të inauguruar dhe objekti i ri, ku do jenë dhe tre fakultetet tjera, dhe një objekt bashkohor i ri, që përmes këtij zgjerimi krijojnë kushte më të mira si për studentët ashtu dhe për stafin akademik, duke ndikuar drejt për drejt në do jetë funksional që për këtij viti akademik. Pra, duke qënë se hapsira infrastrukturore deri dje nuk ishte e mjaftueshme për nivelin, për numrin e studentëve që ne kemi, kjo është një ndër arritjet e fundit pra të këtij viti që përkon me fillimin e këtij viti akademik. E dyta, Universiteti Aleksandër Mojsiu përpiqet që përmes programeve studimit ofron rreth 80 programe studimi në dyja ciklet, ti përputh ofertën, pra ta përputhi ofertën programet e studimit me nevojën që ka tregu, me nevojën që ka biznesi, me nevojën që ka Shqipëria.
dhe realisht jemi të surprizuar nga përqindja e lartë e aplikimeve dhe regjistrimeve, sepse ajo çka është më rëndësishme është faza e fundit, pra faza e regjistrimit, ajo që bën që jep pamjen reale të regjistrimeve në universitet. Do doja ndalesha në disa shifra, besoj janë. Ndoshta do ndalemi pak më vonë në këto shifra. Zëvendës rektori tha se është universiteti i dytë në vend për nga numri i studentëve, po për nga cilësia. Kur renditem? Po. Faleminderit për pyetjen. Përpos asaj që theksoi zëvendës rektori, si pikë të fortë të UAMD-s, unë do cilësoja pa diskutim edhe ndërkombëtarizimin e universitetit. Universiteti, megjithëse është relativisht i ri në arsimin e lartë në vend, ka marrëveshje bashkëpunimi me universitete nga mbarë Europa, ka marrëveshje shkëmbimi studentore me universitete nga Spanja, nga universitete nga Britania e Madhe, nga Rumania, nga Bulgaria, nga Greqia dhe vendet tjera. Dhe përmes këtyre marrëveshjeve të bashkëpunimit, studentët e UAMD-s mund të shpenzojnë një semestër ose një vit akademik të mbështetur nga universiteti dhe nga programi Erasmus Plus, që është një mundësi fantastike për të marrë kulturën, përvojat e sistemit arsimor, ku do shkojnë për të studiuar. Dhe pa diskutim pikë të jetë e fortë universitetit, staf i ri akademik me ambicie të jetë shëndosh, një pjesë e mirë e të cilit vjen me background studimor, masterit ose të PhD-s nga vendet të Bashkimit Evropian. Sa studente kanë shfrytzuar këtë mundësi? Mund të them pa pikë më dyshje që çdo vit numri po rritet. Ne kemi 14 marrëveshje shkëmbimi Erasmus dhe numri këtyre marrëveshjeve synojmë që të rritet. Këtë vit madje kohët e fundit kemi firmosur dhe dy marrëveshje të reja, një me një universitet në Letoni dhe një tjetër me një universitet në Kroaci dhe ky numër është duke u rritur. Rritja e numrit të marrëveshjeve të bashkëpunimit dhe të shkëmbimit të studentëve do të thotë që më shumë studentë do të kenë mundësi të shkojnë. Sepse shpesh është perceptimi ndoshta dhe i gabuar, nuk e di naim nëse më shumë këto programe shkëmbimesh studentësh dhe pedagogësh shfrytëzohen nga pedagogët dhe jo nga studentët. Unë do të shpjegoj, do të ndërhy programet e me qoftë mobilitetit, qoftë shkëmbimit, le të themi të vizitave të ndërsjella për pedagog dhe për universitet janë krejtësisht të ndara. Pra nuk mund të ndërthurë njëra me tjetrën. Por ama studentit nuk mund ta zër dot pedagogu sepse janë të caktuar. Por unë kam një rezervë. Numri i studentëve, të cilët kanë ardhur nga jashtë në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, dhe numri i studentëve të cilët kanë shku nga Universiteti Aleksandër Mojsiu diku tjetër, numri i studentëve nuk dua të gënjej, por mos është praktikisht zero. Jo, jeni sa gabim jam, jeni raportin apo numri i studentëve? Jeni gabim. Numri që kanë ardhur. Jo, numri në fakt i studentëve që kanë ardhur është zero, kurse numri i atyre që kanë ikur nuk është zero, janë shumë studentë që kanë ikur. Por numri i stafit akademik që vjen për të trajnuar. Si ja mendoja, mendohet në publik, se janë pedagogët që i shfrytëzojnë më shumë këto mundësira se sa studentët. Çdo thirrje këtu do doja ndalesh. Atëherë, që të jemi realistë ato që po themi. Çdo thirrje është publike. Pra ne përmes kanaleve tona të komunikimit, çdo kërkesë që vjen nga vendet lider, pra, se ne jemi vend partner, nuk jemi në programet e mobilitetit, duke qenë do mos qenë vendi Bashkimit Evropian, mund aderojmë si vend partner dhe jo si vend lider i projektit. Thirrjet ne i përhapim. Pastaj janë studentët dhe përpiqemi që ti promovojmë ashtu siç duhet dhe nga vetë lektorët brenda në, pra, gjatë leksioneve që ti bindim ata për të marrë pjesë në programe të tilla. Mëtej është dëshira e tyre për të avancuar dhe për të plotësuar formularët e sigurisë. Çështja e shpenzimeve shton. Çështja e shpenzimeve shton. Çështja e shpenzimeve nuk është. Është çështja i mbulon, pra janë shpenzimet e Bashkimit Evropian, programi Erasmus. Po, programi Erasmus Plus është një program i financuar nga Komisioni Evropian dhe janë tërësi shpenzimet e tyre. Por, në dijenin time janë tërësisht të mbuluara. Në dijenin time kështu është. Ato janë mbuluara thjesht. Ne, domethënë, detyra jonë, fillestare, dhe deri diku pak ambicioze, është që të punoj më shumë për të bindur ata që të aplikojnë. Po. Sepse është studentja që të aplikojnë dhe jo pedagogu sigurisht mund të asistoj, por i kemi me fakte, do, pra, janë
shumë, po themi, kanale komunikimi që janë për cjell, thirjet për Erasmus Plus për studentët. Numri ndoshta është jo në nivele aq larta, por me ato që po vjen rritja. Me ato pjesëmarrje që ne kemi marrë me aftësinë e studentëve për të shfrytzuar mundësi të tilla me aplikime. Mund të jetë problem kombëtar. Çështja është edhe çështje gjuhe. Është çështja gjuhës që mund të jetë një handikap ose një problem që mund të pengojë. Është pengesa kryesore, do të shik, flasim realisht. Po cekim ndërkohë cilësinë e studentëve? Unë do të cekja pak cilësinë e universitetit. Pavarësisht se Xhefer. Po. Do më lejosh të them Xhefer. Patjetër, ju lutem. Nuk e prekun në mënyrë të drejtë për drejtë, para pak kohësh, më shofshë gabim 2 vjet, është bërë rankingu i universitetit. Akreditimi institucional. Akreditimi institucional, më fal për terminologjinë. Jo, nuk ka problem. Dhe Universiteti i Durrësit si në nivel, le të themi, njësish përbërëse, pra kur them njësish përbërëse, kam parasysh që nga kurrikulat, departamentet dhe fakultetet, po edhe në nivel institucional si universitet, është nga të paktat universitetet në Shqipëri që i ka kaluar gjitha provat. Për këtë do ndalë... Ndërkohë që, se ndoshta kjo është i vetmi etalon që matë cilësin, pasaj ne mund të flasim nga mjesit dhe indarik për pika tjera, por rankingu që është bërë e ka rendit Universitetin Durrësit shumë mirë dhe në momenti që u shpall pati impact sepse kam përshtypjen që nuk priste njerëj që Universiteti i Durrësit dilte aq mirë. Nuk e di pse, po do kshu u kriju ideja që Universiteti i Durrësit nuk do dal mirë. Sepse dhe aplikuesit intereson. Në fakt rezultoi shumë më mirë se shumë universitete tjera, si private ashtu dhe publike që pretendonin shumë më tepër. Tu do doja të ndalesha sepse kam qenë direkt i përfshirë gjatë asaj periudhe në procesin e akreditimit institucional. Ndoshta kjo ka sjellë edhe këto rezultate. Agjencia Britanike e cila ishte kontraktuar nga qeveria shqiptare për të akredituar institucionet, akreditimin institucional, flas gjithmonë, institucionet e arsimit të lartë, sinqerisht që mbeti jashtëzakonisht e surprizuar qoftë nga niveli i dokumentacionit që ne i ofruam, sepse verifikimi, pra procesi i akreditimit ndahej në dy etapa, në atë të gjykimit mbi bazë dokumentacioni dhe në atë mbi bazë intervistash. Ata erdhën në universitetin tonë, intervistuan një sër strukturash, një sër nivelesh që nga drejtuesit e lartë deri tek studentët. Dhe ky rezultat vjen si rjedhoi e mbledhjes së gjithë këtyre fakteve, qoftë në nivele dokumentacioni, qoftë në nivel intervistash dhe jemi për të ndjerë krenar, sepse jemi akredituar për 4 vite. Disa nga pikat e forta, unë me qënë se u hap kjo temë, do doja ti theksoj, ishte mbështetja ndaj studentve, ishte partneriteti që universiteti ka me organizatat e ndryshme jo fitimprurse, partneriteti që ka me institucionet publike për kryerjen e praktikave profesionale, fakulteti i studimeve integruara me praktikën, që sot është eksperiencë unike në Shqipëri, ku studentët kanë mundësin të punojnë dhe të studiojnë dhe kompanit financuese ose sponsorizuese të universitetit financojnë, paguajnë një bursë të caktuar për arsimimin e këtyre studentëve. Është një eksperiencë gjermane e para, siç e theksova, e para e filloi në Shqipëri. Pra, a ka rezultuar e suksesshme kjo si përvoj në këto 12 vite? E fastipit? Po. Sigurisht, duke qënë se është eksperiencë unike dhe arsimi është i lidhur drejt për drejt me punësimin e tyre, sepse çdo kush që zgjedh, sepse ka disa faktorë në këtë drejtim për punësimin e studentëve në fund të diplomës. Kjo ka përshtypjen, do të përshtypja ime, mund të jemi gabuar. Kjo lloj eksperiencë që ka sjell Fastipi, cilësisht është shumë e suksesshme, konsideruar pikë fort dhe ore, akreditacione është çështje tjetër, sepse nga ana cilësore janë le të themi biznesi i cili paguan që këto student këtë dua të di, nëse biznesi ka ngelur i kënaqur nga prurjet nga ky lloj bashkëpunimi. Fakti që vazhdon ende tregon që biznesi jo vetëm ka mbetur i kënaqur, por është gjithmonë më shumë interesuar që ta vijojë. Ndoshta mund të ketë përgjithë nevoja që të zgjerohet pak, por kjo është në varësi edhe të interesit të biznesit pastaj. Po, në lidhje me Fastipin, do të shtoja një nga elementët që bën më të rëndësishëm atë që është ftesa për pedagogët e huaj. Pedagog nga Zvicra, pedagog nga Shtetet e Bashkuara që vinë dhe lektorojnë në Shqipëri. Është përvojë unike për ata student dhe besoj që pavarësisht tani kuotat e Fastipit janë shumë të limituara, besoj se një të ardhme do të jenë më të mëdha, do të ketë më shumë prurje,
dhe me siguri do të ketë edhe pastaj rezultate të prekshme edhe në sektorët ku ata do shpërndahen. Janë thjesht kuotat e limituara apo dhe numri aplikantëve? Edhe numri aplikantëve për këtë? Fastipi ka një specifik. Fakultet, Fastipi ka një provim pranimi. Para kompania dhe Universiteti Aleksandër Mesiu Durrës, Fakulteti i Fastipit, i marrin studentët në një intervistë pune. Dhe të dyja palët duhet japin pëlqimin që ky student e kalon, po themi, provën, intervistimin dhe pranohet. Kjo ndoshta i step pak. Ne synojmë dijen në universitete për të marrë atë diplomën dhe për të qenë të aftë të nisim një punë. Pra për të përballuar kërkesat e tregut të punës që është shumë e vështirë. Apo jo, duhet ta bëjmë. Një gjë që unë do doja të ndalesha, duke lidhur direkt me tregun e punës dhe pse për ju kthyer pyetjes suaj që bët në fillim të emisionit. Përse u AMD-ja? Këtu nuk do doja të bëj analiza krahasuese me institucionet tjera të arsimit lart. Çdo kush ofron produktin e tij, ofron njohuritë në fusha të ndryshme, në programe të ndryshme studimi, por ne përpiqemi që këtë gjë t'ia lëmë studentëve ta gjykojnë. Dhe sinqerisht, feedbacku i tyre shpeshherë na ka surprizuar dhe jemi ndier jashtëzakonisht mirë kur dëgjon fjalën nga studenti, pra që është ka mbetur i kënaqur nga ato çka ai ka mësuar dhe nga ato çfarë ju kanë ofruar. Po të gjithsesi shumica e studentëve nuk mund bëjnë krahasime, pasi për ta lidhur me tregun e punës, po të shihni faqet sociale të universitetit ton apo dhe faqen e internetit, janë njësër, janë me dhjetra dhe dhjetra aktivitete me karakter social ku lektorët gjenerojnë aktivitetet ndryshme për si që mund t'jen vizita në bizneset ndryshme, në rrasë studentët i përkasin, po themi degës, po themi degëve të turizmit, apo atyre që studiojnë në Fakultetin e Studimeve Profesionale me vizitat në port, pra janë me dhjetra dhe dhjetra aktivitete që lektorët tanë i gjenerojnë në mënyrë të vazhdueshme për gjatë gjithë vitit akademik. Dhe kjo është një gjë pozitive, sepse studenti nuk mbetet brenda auditorëve, ku dëgjon teori, sigurisht, ndërmerre dhe aktivitete praktike, por ka shansin që përmes aktiviteteve që gjenerojnë stafi akademik, ata të marrin pjesë në jetën sociale, ekonomike, të njohin sipërmarrjen nga afër, të dëgjojnë çka sipërmarrjes i intereson, mënyrë që ata po themi të fokusohen dhe të përforcojnë më shumë ato dije për të cilat tregu ka nevojë. Dhe duhet të pranuar se vitin e fundit ju keni përdorur një strategji shumë agresive, le të themi komunikimi, menaxhimit marrëdhënieve me publikun, e cila e ka ekspozuar gjërësisht universitetin ndaj publikut. Rrjetet sociale janë thuajse të bombarduara nga informacionet mbi aktivitetet dhe mbi shembujt pozitiv, qoftë nga pedagog të rinj apo qoftë nga student të suksesshëm. Ky ndryshim në strategjinë tuaj të komunikimit besoj ka sjellë edhe prurje të re studentësh. Sigurisht. Ka pas dhe transferime ndërkohë? Do flasim për shifra. Universiteti ka pas 2890 kuota për këtë vit akademik dhe janë plotësuar 1866 prej tyre, ose në përqindje afro 65% e kuotave. Është një shifër shumë domethënëse që përsa i takon po themi analizës, një analizet që ne kemi bërë, është relativ si për raundin e parë, kuptohet, sepse nuk përfundon këtu numri total studentë. Raundi i dytë sa po ka nisur? Raundi i dytë sa po ka nisur nga data 15 deri në datën 20 shtator, të gjithë aplikantët, ata që kanë rezultuar suksesshëm provimin e maturës shtetërore, ata që nuk kanë aplikuar ende raundin e parë, ata që nuk kanë fituar kanë të drejtë të aplikojnë, ata që nuk kanë fituar raundin e parë, ata që kanë aplikuar por nuk janë regjistruar në raundin e parë, dhe janë 4 kategori, pra dhe ata që janë të regjistruar pas raundit të parë, kanë të gjithë të drejtë që të ri kandidojnë për në raundin e dytë. E sigurisht pritshmëritë tona janë pozitive, shpresojmë që me këtë trend i cili rezultoi po themi pozitiv raundin e parë, të finalizohet edhe raundi dytë, po ashtu dhe i treti më vonë. Sigurisht, unë do doja të ndalesha që ciklet dhe programet tona studimit jo vetëm po themi karakterizohen nga një program
bashkohor se apo dhe të veçantë, po t'i referohemi Fakultetit Studime Profesionale për shembull, që ka shumë degë profesionale që ndjenin time edhe nga statistikat që mora përpara statistikat e fundit, në përfundim të raundit par, dega disa degë, siç mund të jeni infermeria apo mamia, degë profesionale, këto janë më të kërkuara. Janë po themi plotësuar pothuajse 95 apo 96%, që do të thotë mund lejoni të ndërpres ju rezulton dhe juve që janë më të kërkuarat nga sondazhet. Shiko, ka diçka. Sepse duan të shkojnë gjithë në Gjermani. Universiteti fillon në datën kur fillon. Dhe në datën kur fillojnë studimet universitare, pra kur fillon vidi akademik, asnjë maturant nuk ngelet pa shkuar në universitet. Kjo është eksperjenca që ne kemi mësuar vit pas viti. Pra, në një mënyrë, apo në një tjetër, me qef, apo pa qef, atje ku dun, apo atje ku nuk dun, të gjithë maturantët shkojnë në universitet. Nëse dun, shkojnë, kam fjallë. Ju rezulton dhe juve një ka që nuk dun, shkojnë edhe nuk shkojnë. Problemi është i tillë. Universiteti i Durrësit ka një tregus të lartë sa i përket zgjedhjes së parë që kanë bërë studentët. Sepse këta studentë që janë regjistruar, e kanë pas atë program studimi që kanë dash dhe që janë regjistruar, e kanë pas si zgjedhje të parë të vetëm. Dhe e kuptoj. Dhe janë regjistruar aty, sepse aty kanë dash. Pjesa tjetër që kanë mbetur pa regjistruar, kanë dash të regjistrohen diku tjetër, por ka pas student më të mirë se ata në atë vendin tjetër dhe kanë bërë pa regjistruar. Në raundin e dytë edhe këta do regjistrohen, se do dalin notat, do dalin pikët, do dalin renditjet. Do ketë që regjistrime, edhe këta do të regjistrohen, të gjithë do regjistrohen. Nuk do të shkojnë më atje ku duan të shkojnë. Kjo është e vërtetë. Nuk do të shkojnë më. Këta student nuk do të shkojnë më atje ku do të shkojnë, ka ajo dega e cila ka notën më të ulët, pikët më të ulta dhe do të shkojnë të mbarojnë studimet e larta atje ku ti dali. Por e rëndësishme është që për Universitetin e Durrësit, që është ndryshe nga Universiteti i Shkodrës, që sot ishte as 40%, pra niveli i regjistrimeve të studentëve në këtë përfundim të fazës së parë në Universitetin e Shkodrës ishte as 40%. Ndërkohë që Durrësi e ka mbi 60%. Kjo është një tregues që edhe studentët e zgjedhin Universitetin e Durrësit, por edhe ata studentë të cilët e zgjedhin janë të mirë. Pastaj pjesa tjetër që vjen në raundin e dytë dhe raundin e tretë, kjo është pastaj mbushje. Don ajo 40% që është mbushje si për gjithë universitetet e tjera. Nëse do lejonit. Ana cilësore, ky 60% që është tregues shumë i mirë. Thuhet, nuk e di, sepse ju jeni çdo ditë në kontakt me regjistrimet e reja, e curinë e tyre, por edhe cilësinë e aplikuesve, që 67% e morisë së studentëve, kandidatëve për student, kanë aplikuar në universitetet publike dhe 33% pjesa e mbetur në private. Por, cilësisht, ata më të mirët, kanë zgjedhur ose mjekësinë dhe inxhinierinë elektronike ose universitetet private. Nëse do më lejoj zoti zëvendës rektor, doja në fakt i përgjigjesha pyetjes paraprake. Pra, lidhje me komunikimin në UAMD, në Universitetin e Durrësit. Ju përdor termin komunikim PR agresiv, marrëdhënie publike agresive. Në aspektin pozitiv. Kuptimin e mirë të fjalës. Shumë i fuqishëm. Po, të them të drejtën. Totalisht po, strategjia e komunikimit dhe është një gjë shumë pozitive. Faleminderit. Ne e kemi ndier. Faleminderit. Të them të drejtën, ky ka qenë qëllimi. Të bëjmë një universitet që komunikon sa më hapur, sa më gjerësisht, të jetë një universitet transparent dhe strategjia e komunikimit nisi me ndryshimin e website-it të universitetit, duke i dhënë një fytyrë krejtësisht të re, duke bërë të përditësuar me të gjitha eventet që zhvillohen, me të gjitha aktivitetet, me të gjitha konferencat shkencore dhe aktivitetet të gjitha llojeve, dhe duke nxjerrë në pa brumin e shkëlqyer që kanë studentët UAMD-s. Sepse realisht aty brenda ka studentë gjitha viteve që janë të shkëlqyer dhe janë aset i UAMD-s dhe aset i Shqipërisë. Sa përqind e zënë këta studentët e shkëlqyer? Ne kemi bërë takime me zonjën rektorët universitetit dhe me këta student ekselent, edhe për t'i mbledhur bashkë, për t'ju dhënë një stimul më shumë, dhe janë, mund të them, me qindra të tillë, që i kemi identifikuar si të shkëlqyer. Sepse duke qenë se mesatarja e pranimit është 6 apo jo. Atëherë, sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, po për disa degë, siç janë ato të mësuesisë, domethënë që janë mbi 7, specifikisht për fat mirë u ndryshua kjo, sepse
U ndryshua, por do më thënë ishte fillimisht në kohën kur bëheshin aplikimet, por sigurisht që ne atë notën mesatare kemi të dhëna që ka pas që vjetë me mesatare 8 deri me mesatare 9 dhe si vjetë në disa dekt universitetit. Sigurisht po t'i referohemi gjithmonë analizës cilësi dhe kërkesë. Folëm për shifrat larta, jo se po i themi ne, po janë shifrat cilat janë zyrtare të shifrat sapo, flasen, po, të sapo përfunduara. Ndë i nërzduan nevoj për shumë koment. Një ndër instrumentat e vlerësimit cilësisë institucionit që ne po përdorim, e kemi përdorur, e përdorim dhe do ta rrisim gamën e tyre, është vlerësimi cilësisë mësimdhënies nga studentët. Në vitin akademik që sapo kaloi, pra 2017-2018, ne organizuam pyetësorin e studentëve gjatë dy semestrave dhe sigurisht rezultatet e pjesës më të madhe të pedagogëve ishin pra rezultatet e karakteristikave të tyre që përmbante pyetësori ishin pa asnjë dyshje mbi mesatarja, mbi 75-80%. Që do thot, 80% kanë qenë përgjigje pozitive nga ana studentëve. Pra formular të anketës, pra anketës së matjes cilësisë mësimdhënies për tek saj. Kemi edhe tre instrumenta cilësie dhe këto janë konstatuar edhe si pikat forta dhe nga grupi akreditimit institucional që erdhi. Ne për të vlerësuar institucionin e masim përmes anketimit të studentëve, çfarë mendojnë ata për asaj institucionin, anketimit të stafit akademik, çfarë mendon stafi akademik për institucionin dhe anketimit të administratës, çfarë mendon ajo për institucionin. Këto rezultatet e këtyre pyetësorëve, të cilat sapo janë mbledhur dhe do analizohen tani për vitin që sapo shkoi, do na japin disa indikator dhe aty ku ka përqindje të ulta ne do të punojmë për të përmirësuar ato më shumë. Dhe këto që unë sapo fola janë, po themi, përpjekje që ne të identifikojmë pikat e dobta aty ku ato janë. Dhe sigurisht pikat e forta të cilat ne i dimë dhe të tjera që nuk i dimë, por që na i vlerësojnë grupet e caktuara që ne anketojmë, siç janë studentët apo dhe stafi akademik, pra, si e shikon stafi vet institucionin. Arsimi lart është një institucion ku stafi akademik, fakultetet kanë autonominë e tyre të parashikuar në ligj dhe sigurisht që është në interesin tonë për ta politikat tona, do më thënë, institucionale të jenë gjithmonë në favor të stafit akademik, në favor studentëve, në favor të kujdo tjetër që kontribon dhe punon në të mirë të universitetit. Zotë Reki Plari, ju konstatuat se komunikimi kishte probleme, ju si institucion, ju si individ, në UAMD dhe ndryshuat strategjin. Cilat janë pikat e tjera të dobta që keni konstatuar dhe me cilat po punoni për ta çuar përpara dhe për t'i thënë të gjithë aplikuesve, por edhe prindërve të tyre që zgjidhni UAMD-n sepse këtu do merrni atë edukimin dinjitoz, do keni mundësi të ecni përpara në. Po faleminderit që e cek këtë sistem. Kur po thoshe për komunikimin dhe të komunikuarjen efektiv, unë e shoh komunikimin si po themi çelësin e suksesit të universitetit, UAMD-s, po edhe të çdo organizate tjetër. Po në çdo marrëdhënie ndërpersonale po, është komunikimi. Dhe jo më koti më shuam me këtë strategji të re. Një nga gjërat që ndryshuan siç u thash ishte website-i dhe mënyra se si komunikohet përmes website-it, duke qenë gjithmonë të updateuar, të përditësuar me të rejat më të fundit. Qofshin këto aktivitete, qofshin njoftime për punë, qofshin gjëra nga më të ndryshmet. Nga ana tjetër, menduam si t'i arrim ne këta të rinj. Të rinj sot ku janë më së shumti janë në rrjetet sociale. Dhe duke filluar nga viti i kaluar akademik deri më sot janë rritur disa fish, 5 fish, më shumë se 5 fish, statistikat e ndërve primit me të rinj në rrjetet sociale. Dhe nuk ka komente negative më sa shoh. Dhe nuk ka komente negative. Dhe nuk ka komente negative. Zakonisht ne shqiptarët vërshojmë. Ne analizat bëjmë, por e lëm vetë studentin të flasi. Sepse analiza krahasuese. Sepse nëse më lejon komentues në rrjetet sociale, nuk ka negative. Edhe kur ka pasur që janë me kokra, ne i kemi lënë të shprehen dhe ju jemi përgjigjur
sepse kjo është strategjia. A, shikom, nuk e mendova këtë që ju mund të ishte. Jo, jo, jo. Fatmirësisht, përgjigjet janë aty. Fatmirësisht, nëse me studentët, edhe me prindërit, po nëse me studentët rregohesh i hapur, ja u çel derën e komunikimit, çdo që zgjidhet. Dhe ne ju kemi përgjigjur thuajse në korale. Mund të ketë më shumë, sidomos tani në kohë regjistrimesh, më shumë se sa 100 pyetje, po themi në Facebook dhe në Instagram, dhe ne i përgjigjemi brenda orës çdo pyetje. Kështu që këto pak najsit, edhe nëse kanë ekzistuar, janë sheshuar. Pik tjetër të dobët që ju si personel i njihni studentët. Shiko, gjithmonë duhet përmirësohemi në komunikim. Nuk mund të themi në asnjë moment që jemi mirë tani. Unë vlerësoj... Ju i më shohim faktit që komunikimi... Komunikimi hapur, transparent me studentët, me prindrit, dhe ne kemi pasur fatmirësisht edhe feedback edhe reagime kur kemi vizituar gjimnazet. Universiteti Aleksandër Mojsiu, në Moskabojun, është i vetmi publik në vënd, i cili ka marrë udhët me disë safin akademik dhe safin administrativ, nga veri u Shqipërisë deri në jug që të bëj promovimin e universitetit. Është e vërtet. Dhe e kemi bërë këtë në çdo gjimnaz të Shqipërisë. Dhe kemi pasur sloganin për më të mirë. Sepse ne jemi habitur kur jo, kemi. Shiko, ka diçka, ka diçka. Numrin e studentëve që pranohen në total në të gjitha universitetet publike shqiptare e cakton qeveria me vendim. Më të mirë universiteti i Durrësit, si çdo universitet tjetër publik, hyn në garë për cilësi, po jo për sasi, se për sasi nuk hyn dot se numrin e ka caktuar, numri është i përcaktuar. Dhe slogani, garën këtë rast është për cilësi dhe më aq sa kam vënë re unë nga 2-3 universitete të cilat i kanë shpallur, le të themi, paraprakisht, se ndoshta në mënyrë të saktë akoma nuk kanë dalë dhënat se sa janë regjistruar këtu apo sa janë regjistruar atje. Se në ndonjë universitete kanë penalizuar pak edhe llojet e programeve që ofrojnë. Universiteti Durrësit cilësisht le të themi e ka fituar këtë garë. Tani mbetet pjesa tjetër, por garën e regjistrimit për të tërheqë brenda kuotave që i ka caktuar qeveria, për të tërheqë një pjesë të studentëve më të mirë të mundshëm, e ka fituar. Ka disa vite, nuk e di cili është. Slogani ynë kur kemi shkuar në për rrethe dhe jemi prezantuar si UAMD, ka qenë UAMD për më të mirët. UAMD gjithmonë nuk ka... Më lejo të mbaj. UAMD gjithmonë ka pasur sasi studentësh, asnjëherë nuk ka qenë me programe që mbyllen, siç mund të ndodhë në universitet tjetër, apo me programe cilat kanë numër të vogël studentësh. Ne synonim të vit të merrnim student të mirë. Dhe fakti që në raundin e parë janë plotësuar 65% e kuotave, tregon që ne kemi arritur që të marrim studentë të mirë. Ka qenë dhe si zgjedhje e parë. Dhe këtë pikë pik duhet të bëj një pyetje zëvendës sektorit nëse të më lejosh. Pa diskutim. Totali është 65%, por nuk janë të gjitha programet një lloj. Po të ecim program për program, pastaj sigurisht që mund mos jeni një lloj. Por janë të përafërta. Janë të përafërta ama. Janë të përafërta dhe trendi ka qenë, domethënë, i përafërt diku më shumë, diku më pak, po pozitivja ka qenë që në mënyrë absolute nuk e ka marr, po themi 40% e kuotave një deg. Dakor. Kështu që ne madje edhe një deg të re që hapëm së fundi, marketing dhe kërkim marketing dhe komunikim digital. Komunikim digital, fakultetin e biznesit, e cila u lançua në, po themi, momentet e fundit në portal, pati një numër, do thoja, rekord klikimesh, gjë që tregoi, po themi, interesin e maturantëve edhe për degë të reja që universiteti jonë ofron. Sigurisht, ky është një trend, ndoshta është një fenomen në të gjitha universitetet e tjera, publike dhe private, që jo çdo degë ka të njëjtën kërkesë, sepse kjo varet edhe nga tregu i punës. Por, në përgjithësi, kuotat kanë qenë deri diku, po themi, të përafërta, me diferenca të vogla diku dhe me diferenca pak më të mëdha diku tjetër. Ideja është që numri total dhe imazhi i universitetit, sepse po të themi fjalën e parë që një punëdhënës i thotë pa e parë akoma terma diplomash studentin është ku ke mbaruar. Pra, nëse themi ku ke mbaruar dhe ne imazhi i Universitetit Aleksandër Mojsiu është në nivelet e duhura të kënaqshme sot për sot në Shqipëri, atëherë ky është një, po themi, një faktor shumë pozitiv që ne na favorizon, favorizon dhe të studentët potencial që nesër mund të regjistrohen tek ne, sepse thash, e gjithë çështja është që, pra e gjithë
të gjitha përpjekjet tona, nga të gjitha aspektet, janë që studenti të ndihet i motivuar, të ndihet i vlerësuar dhe të jepen ato dije të cilat ai do t'i vënë në jetë nesër në tregun e punës. Kam përshtypjen që unë doja edhe i vlerëson pak më rrep se gjithë universitetet e tjera studentë. Do e dëgja kritikisht, ndoshta në një moment tjetër është shumë e vërtetë dhe ka ankesa pa fund nga ana studentëve, pasi duhet kapin 600 pikë për të kaluar. Atë këtu do doja plançoj edhe një lajm të gëzueshëm për sa i takon këtij, që këtij lajmi hyn sapo. Dhe kjo është pyetja që do të vitin e ardhshëm akademik, pragu i kalueshmërisë do të ulet. Kështu që nën 600, duke po themi duke pasur parasysh, po themi reformën ose më mirë deklaratën e Bolonjës, pra është marrë një sistem vlerësimi i cili aplikohet sot si derivat i deklaratës Bolonjës dhe e miratuam së fundi senatin akademik për tu zbatuar në vitin e ardhshëm akademik. Kështu që në përgjigje të asaj që juve sa po tha, sepse ka qenë një nga pikat e dobët atu. Ok, ka qenë pas një analizat që bërë. Unë nuk besoj që ka qenë e dobët, është mendimi më përgjigje. Ajo ka qenë konkuruse si shifër, por... Ajo ka... Jo, unë mendoj që duhet konkuruar për notat e larta. Absolutisht, absolutisht. Dhe s'ka pse të bëj për jashtim Universitetit i Durrësit nga universitetet e tjera në këtë drejtim duke e sforcuar studentin për të marrë pesën, ndërkohë që dhe të themi që studenti UAMD-s edhe ma sistem kalueshmëri dhe notash, unë mendoj që ka qenë sistemi frytëshëm, ka dhe rezultate shumë të mira, mund t'jenë munduar pak më shumë, po aty është dhe cilë suksesit, sa më shumë pundohesh, aq më mirë do dalësh në tregun e punës. Këtë kemi bërë. Pra, është tregu i punës i cili nesër, sepse kështu ka ardhur, kështu është sistemi sot, sistemi ekonomik dhe social, që tregu punës nuk do vlerësoj më vetëm diplomën, por do vlerësoj dhe njohurit që ka i interesuar i për të punësuar. Që do thot, ato dije që ne përpiqemi, qoftë në auditore tona, qoftë jashtë auditorit, qoftë me konsultimet ndryshme, qoftë me ilustrime, me kryerjen e praktikave personale që studentët kryejnë për si përmarrje apo institucione ndryshme, konsistojnë në atë që ndërthurja e njohurive teorike me atë çka duhet dhe kërkohet nga tregu, gjithmonë të përputhen me njëra tjetrën. Dhe na bëhet mirë, na bëhet qefi, në fakt kur takojmë si këtu në Durrës, ashtu edhe në Tiranë, takojmë student diplomuar në Durrës. Domethënë, më kam hasur shpesh në sipërmarrje të ndryshme student kur janë prezantuar, pra gjatë aktiviteteve të ndryshme janë prezantuar si antari i universitetit, pra si pjesë e Universitetit Aleksandër Mojsiu, kur më thonë që unë jam diplomuar në Durrës. Dhe fakti që këto takime rastësore janë sigurisht fola për Durrësin dhe Tiranën, po në mbar në qytetet tjera do ketë të diplomuar që sot janë punësuar në institucione ndryshme. Krahas kësaj do të shtohet edhe një iniciativë shumë të rëndësishme që ka të bëjë prapë me komunikimin. Ne kemi organizuar intervista me alumnit, me të diplomuarit të UAMD-s, që janë krenaria jonë fundit, individ, student të shkëlqyer që sot punojnë në institucionet të rëndësishme të vendit, që nga ministrit, banka, në institucionet të rëndësishme akademike, në NGO, dhe kemi intervistuar ata duke i filmuar, por edhe duke i marrë intervistat shkruara, për të treguar që UAMD-ja ka histori të tilla suksesi. Dhe kanë qenë disa dhjetra intervistat realizuara, dhe duke i ndarë këtë histori suksesi edhe me ndjekësit, kemi bërë që të përthithim si vjetë edhe maturant të tilë që duan të ndjekin këto modele, maturant suksesshëm. A njihet diploma e UAMD-s jashtë? Diploma UAMD-s... Sepse është e përpiluar shumë mirë, është dhe në dy gjuhë. Është në dy gjuhë, edhe në gjuhën angleze, kreditet. Shqip dhe anglisht. Po ashtu dhe suplementi. Jepen kreditet europiane dhe ato amerikane të konvertuara. Por sa njihet? Le të themi që është diplom që plotëson gjitha kriteret për studuar në çdo vend të botës. Masi që të kalosh në ambasadë të këtyre botës. Ne kemi student masteri që janë në universitetet më të mira sot. Para disa. Pra kanë mbaruar bachelor, bachelor dhe kanë mbaruar studimet në shtetet europiane, në vende si Suedia, që
universitete të shkëlqyera. Çdo diplomë, çdo universiteti shqiptar njihet jashtë. Jo gjithmonë, kanë fillimet. Kjo varet nga marrëveshjet me shteteve her pas here, nëse ka një marrëveshje caktuar e cila krijon. Në teori, në teori, çdo diplomë, çdo universiteti shqiptar njihet jashtë. Pastaj sa njihet, si njihet, sa kredit njihet, njihet gjithë, nuk njihet gjithë, kjo është çështje tjetër. Pas 2005-s ka pasur probleme sepse vetë sistemi arsimor u përballet me sfida dhe çelime shumë të forta që i bën pavlefshme. Sipas le të themi standardit të Bolonjës, në teori 180 kredit që njihet. Pastaj 60 kredite çdo vit akademik. Pastaj sistemi i Bolonjës është një problem vetë, kam përshtypjen. Mos e hyrë ti më vetë. Ne në fakt në drejtim. Mos e hyrë ti më vetë. Ne kemi patur lehtësira nga fakti që diploma UMD-s ka qenë në dy gjuhë dhe në shqiptar në anglisht. Dhe kredita tjetër, po, ishte që kreditet ishin në sisteme, në sistemin amerikan dhe sistemin evropian. Dhe me suplementin po ashtu në anglisht. Kështu që e gjithë kjo ka qenë drejtësi për studentët që duan studion jashtë. Jo, është diplomë cilësore. Pa, në sepse është multilinguale, është bilinguale dhe jep mundësinë që mos detyrohet të përkthejë notarizimet, përkthimet, notarizimet. Do të si standardin përpjekur ta mos e ulim, mos e ulim vlefshmërinë e diplomës ke dy gjushi, po gjithsesi. Jo, ka, është lehtësi. Është lehtësi. Nuk është lehtësi, nuk është lehtësi, po megjithatë ky është më bet tjetër. Ligjërisht nuk është lehtësi, s'ka të bëj fare fakti që është me dy gjuhë. Ju keni bërë zgjedhjen tuaj prej rektorit parë që ishte, që bëhet me dy gjuhë. Është ulje kostoje në radhë para për studentët. Keni bërë dhe zgjedhjen tuaj me notën vlerësuese minimale për t'ju përshtat sistemit amerikan. Tani që do ta hiqni nuk e di më a do vlej sistemi amerikan. Por kjo është çështje tjetër. Por diploma vlen, nuk është se nuk vlen. Mjafton të shkosh ta njësosh diku se duhet njësuesë të bën. Sigurisht. Dhe vlen, siç vlen të gjitha. Sa e mirë është, kjo ka të bëjë pastaj me studimet që bën në universitet. Po letra vlen. Pra, çdo lloj letre vlen. Atëherë, letra, e cila shoqërohet edhe me suplementin, ku janë edhe lëndët dhe gjithë programi dhe objektivat e programit dhe një sër elementësh që përmban suplementi, tregojnë, po themi, dëshmojnë atë çka studenti ka, po themi, ka nxënë gjatë gjithë periudhës të, po themi, studimeve. E sigurisht, thash, nuk është se kemi pasur probleme apo kemi dëgjuar pengesa për mungesën e njohjes diplomës së Universitetit Aleksandër Mojsiu në universitet tjetër. Absolutisht. Dhe sigurisht që pas një universitet tjetër shqiptar s'ka. Mund të ketë raste të izoluara, mund të ketë raste që vijnë si rrjedhje faktorëve të ndryshëm, por nuk është se është një problem i cili është shfaqur dhe ka krijuar, po themi, një nuk është masiv, le të themi ka raste sigurisht. Vitin e fundit nuk ka pasur raste fare, madje kemi raste suksesi. Është dashur të rifillojmë studimet nga e para. Kështu që është e njohur për arsye të tjera pastaj, jo se jo se kanë lidhje me diplomën. Jo, nuk është njohur. Përderisa un kam një diplomë dhe nuk më njihet. Po kjo s'ka të bëjë me studimet. Po me çfarë ka të bëjë? Ka të bëjë me këtu gjithashtu do doja edhe në meqense po flasim gjithmonë se përse ua më doja dhe unë po ja përgjigje një nga një. Sepse është dhe universiteti më i ri në botë. Është universitet 12 vjeçar. 12 vjeçar. Dhe këtu do doja ndalesha pra e kisha si pikë për ta shtjelluar pak tani. Do më thënë, po t'i referohemi moshës që ka Universiteti Aleksandër Mojsiu dhe po t'i referohemi atyre çka janë bërë për këto 12 vjetë, unë do thoja me modesti sigurisht që janë bërë jashtëzakonisht shumë gjëra, sepse gjithmonë matet në raport me ato. Ishte një eksperiencë e pra një universitet i ri, siç ju e thatë. Dhe sigurisht që në kohën, që në periudhën kur u hap pra në 2006-2007, e deri sot, universiteti ka njohur përmirësime të dukshme. Ktu doja të ndalesha edhe tek një çështje tjetër që po prapë referohet fokusit ndaj studentit, është që ne këtë vit akademik do të fillojmë të zbatojmë një proces që quhet tutorimi i studentëve, ku lektorëve do ju ngarkohet një numër i caktuar studentësh, i cili pra, po them po jap ca informacione të përgjithshme, po. Dhe Qaferi është i përfshirë drejt për së drejtë këtë gjë që gjatë gjithë periudhës të akademike, studenti të ketë asistencën, pra ky grup studentësh të ketë asistencën e një lektori caktuar për pyetje apo paqartësira apo probleme që mund të ketë, pra ta ndjeki përgjatë gjithë periudhës së ciklit që ai do ndjeki, qoftë ky i bachelorit apo
edhe i masterit. Pra, gjithmonë më shumë, ne kërkojmë që fokusin dhe tyre ta diversifikojmë dhe sigurisht me aq sa mundemi t'i ofrojmë më të mirë në mundshme. Po, procesi mentorimit, ku pedagogët do përfshihen direkt me studentin, do e ndihmojnë, do japin një dorë kur të vijë në vit parë, por do japin një dorë edhe gjatë viteve, si nga ana e këshillimit karrierës, si nga ana e procedurave. Do të thotë ne kemi quajtur mentorim, mentorim dhe është një model i përhapur gjërësisht në Europë dhe në Shtetet Bashkuara. Dhe ne e sjellim këtu në Shqipëri, në UAMD, sepse mendoj që mund t'i japi një tjetër ritëm marrëdhënieve student pedagog dhe rritjes cilësore të universitetit. Dhe në fakt studentët vinë nga një sistem shkollor që e kanë pasur në vijimësi këtë mësuesin kujdestar, atë që orienton universitetet e huaja e kanë mentorimin, e kanë mentorimin, unë thash mësues kujdestar, e kanë me pedagog, themi të vërtetën, është me personat veçantë, është me, le të themi, me një fakultet veçantë, nëse do përdor fjalën fakultet, se nuk di çfarë fjalë tjetër të përdor, që është me çështjet e studentëve, që nuk ka lidhje fare me pedagogët, po këtu kemi ka formula të ndryshme, ka formula të ndryshme, formula të ndryshme me këtë formulë. Dhe kjo është formula që përdoret jashtë. Më lejoni, jo, do të bësh dot formulën, më lejoni dot personelin, me çun qeveria, sot e ka bërë me edhe zbënës rektori, po edhe unë vim nga eksperjenca studentore. Dhe universitetet ndryshme, në vende ndryshme përdorin formula të ndryshme. Kjo është një mënyrë për të gjetë punë pedagogëve sa më tepër. Jo për t'u gjetë, për t'u gjetur punë, po për ta bërë pedagog, që çdo pedagog të ketë në përgjegjësinë. Jo, dini që pedagogët kanë vërtet. Fokusi edhe një herë. Që është një pjesë e caktuar me ligj. Atëherë, më lejoni nga do dali kjo. Më mirë të ngarkohen. Si të ngarkohen? Ngarkohen ekstra, i paguani dot ju. Po. Por si po? Po. Ne jemi aty për të shërbyer studentit. Do të thashë një praktikë rreze. Fokusi, po nuk është asgjë lehtë valë. Jo, pa diskutim. Nuk është asgjë lehtë. Ne me burimet që kemi, mendojmë me burimet që kemi dhe me kapacitetet që kemi, mendojmë që do ja dalim më së miri. Zoti Hoti. Fokusi është te studenti. Çdo gjë në UAMD është vim të studentit. Po mos e kthej kalon. Stafi administrativ. Ai ato që kthesh një përgjigje nuk është gjë e tepërt, as energji e tepërt. Përkundrazi. Për ta orientuar se sa pa lënë pa përgjigje fare. Pra, një student i cili ka po themi pikpyetjet e tij, ka paqartësitë e tij, ka nevojë për këshillat specifike për gjëra të ndryshme dhe mendoj që sigurisht është pak energji më tepër se sa punët rutinë që bën çdo pedagog. Nuk janë rutinë, ato janë punë të pedagogut, që cakton qeveria me ligj, me ngarkesë, me orë punë dhe me pagë. Kësaj ne kemi autonominë për të vendosur dhe detyra të cilat... Po, autonomim të pagullek s'keni, ose gjithë gjonat të tjere keni, po të mdekës... Brënda orarit punës dhe i kërkojnë kjo që e nga për orarit punës. Po të mdekës s'keni. Ju e dini që pedagogu s'pagun në orar, pagun me ngarkesë akademike. Sigurisht, po brënda orarit punës pedagogu, brënda programit të ti, akademik, do kryesin e orë mësimi. Ti pagesës dhe ngarkesës, unë doja dhja, a kanë kapacitete pedagogët tuaj për ta ofruar këtë mentorim. Çfarë pyetje ke? Atëherë ne për herë të parë do ta fillojmë tani. Pra do të filloj të zbatuari tani. Dhe me ato se shumë projekte pilot dhe parashikime që kemi nuk është projekte pilot se ne do investojmë as zëvendës rektori është për anën akademike shiko. Ka një, unë mendoj, arsimi i lartë në Shqipëri rregullohet me ligj. Mas atij ligji ka një sër vendimesh qeverie, mas atyre vendimeve qeverie ka një sër urdhash ullëzimesh ministrave. Por rektoratet e kanë të drejtën të vendosin. Po kur janë në autonominë e tyre për të hartuar rregulloret e tyre, ka diçka, ka diçka. Është një nisëm shumë. Ka diçka, ka një raport student, pedagog, ngarkesë akademike, pag, të cilat rektori nuk e cakton, e cakton tjetër kush. Dhe është e caktuar. Për fatin e keq të Universitetit Durrësit dhe të gjithë universitetet publike tjera shqiptare, ngarkesa e pedagogëve është shumë e madhe. Universiteti Durrësit dhe të gjitha universitetet e tjera shqiptare duhet të kishin edhe nganjëherë kaq sa kanë pedagog sot. Unë jam e bindur që çdo pedagog që po na ndjek thot bravo Naim. Jo, është po na përfaqëson në një farë. Nëse do të shkojmë raportit pedagog student orë mësimi, Universiteti Durrësit nuk ishte më tepër pedagog. Student, një student, na intereson studenti. Ai është parësor. Një student i kënaqur. Ose kush jam si studentin? Jo, dua të ndalem në këtë gjë. Domethënë, në pak sakrificë nga gjithë ne, por duke marrë parasysh impaktin që do ketë kjo gjë, nesër një student i kënaqur, po themi për hap lajmin e mirë tek
shumë të tjerë dhe kënaq shumë të tjerë dhe i rrit pritshmëritë shumë të tjerëve nesër. Kështu që mendoj që çdo pedagog, siç thatë ju, ku paske qenë më parë, i cili mund të bëjë këtë analizë, përfshirë dhe mua, dhe unë jam staf akademik, sigurisht. Në rast se unë nesër, në rast se të gjithë ne këtu do kemi shifra ngritje studentësh, besoj që ajo sakrificë nuk do llogaritet nga askush. Që nga unë i pari e deri tek shifrat e studentëve për Universitetin e Durrësit kanë ardhur në rritje vit pas viti. Po ne duam të rrisim më shumë. Ne duam të të dakord jam unë. Por numri i pedagogëve? Këtë duan të gjithë cilësin. Numri i pedagogëve, raporti i pedagogëve të jashtëm me pedagogët e brendshëm sipas nevojave gjithmonë rekrutohen në këtë fazë. Jemi në prag të fazës rekrutimit të pedagogëve të jashtëm. Sipas përqindjeve të caktuara, sa duhet kemi të jashtëm, sa duhet kemi të brendshëm dhe nuk ka probleme reale për sa i takon mbi ngarkesave të cilat janë të papërballueshme për lektorët. Sigurisht, lektorët disa zgjedhin të kenë më shumë. Nuk më pëlqeu termi e papërballueshme. Është ligj, është ligj. Ka një ngarkesë 10 orë në javë, apo ja mos fal për pikë. Mos ndalojmë këtu se po ti vjen për shembull sistemi drejtësisë, të gjithë gjyqtarët atje ankohen për mbi ngarkesë që cënon dhe cilësinë e gjykimit madje. Edhe e shfaqsojnë veten. Zakonisht ne vim studentët në qendër dhe jemi këtu pikërisht për studentët, jemi në një fazë regjistrimesh dhe ky emision është bërë pikërisht për të orientuar studentët dhe pse duhet të zgjedhin UAMD-n. Ky është një problem tjetër dhe unë të falenderoj që e ngrite pasi do jemi ndoshta me persona të tjerë, por edhe ju zoti Noti jeni i ftuar për të përballur në një debat të tillë. Sot duam të vëm në qendër studentin, cilësinë e studimeve të larta, sepse është kryesore. Jemi shumë skeptik ndaj universiteteve në Shqipëri, dhënies së diplomave, edhe pse vitet e fundit kjo ka ndryshuar. Dhe të gjithë e kërkojmë këtë ndryshim, pasi ka një fluks, është ajo që tha Naimi dhe që personalisht më duket e frikshme që çdo maturant do të ndjeke studimet e larta, po kush do i bëj ato punët e tjera, nuk e dim. Në UAMD kemi programet profesionale dy vjeçare, ku studentët janë me mesatare, po, është risi, universitetet publike, unë vetëm e përmendëm nga parë, dhe studentët mund të vinë të studojnë ato programe. Du të shtroj një problem, po dhe të ngjarje si gjysmë pyetje. Normalisht ka një kuadër ligjor që përcakton profesionet, sigurisht. Don ka një kuadër ligjor dhe për fat keq disa nga këto diploma dy vjeçare që jep Universiteti i Durrësit nuk pasqyrohen tek profesionet. Dhe në çdretim nuk pasqyrohen. Nuk është i shkruar emri aty. Se nuk është. Emri kujt? I profesionit. Tani unë nuk do rri, don emri profesionit, pra ka një kornizë evropiane të kualifikimeve profesionale. Dhe si e merr certifikimin në fund? Certifikimin e merr ai. Problemi është që në degën filan, jo si po pra, po puna është profesionist. Kur shkon me fillu punë diku, thot nuk e ke bachelor ti, edhe nuk fillon punë. Jo, ajo është dhe cikër. Dhe në për aq kohë sa unë don problemi që shtoj është ky. Pyetja që duhet shtoj është, universiteti a ushtron presion tek institucionet e tjera që kuadri ligjor i rregullimit të profesioneve të ndryshojë dhe ti përfshi edhe këto dy vjeçaret? Se për shembull, asistent administrativ mbarojnë ke Universiteti i Durrësit dhe punë në Bashkinë e Durrësit si asistent administrativ me këtë diplomë nuk fillon dot, sepse Bashkia e Durrësit e ka kusht diplomë shkollës lartë për çdo lloj pune që ka aty mrena. Po mirë. Dhe po jo të gjithë do punësojnë në Bashki. Mora një shembull Oli. Ta student, një shembull. Po kjo nuk është çështja e universitetit, është çështja e Bashkisë domethënë, apo ju po thoni si ta përshtasi Bashkia me pyetja ime ishte universiteti a ushtron presion ndaj institucioneve që rregullojnë këto profesione? Pra që rregullojnë kuadrin ligjor që shpallin këto profesione që njerëzit, studentët, nxënësit, nuk e di që duan studiojnë dhe ato që diplomohen mas dy vjetësh, të mos dalin, të mos ndjelen çiksi. Atëre në dijenin time, ky presion vjen si rrjedhoi e identifikimit një problemi që shfaqet nga ana e studentëve, cilët nesër duan të punësojnë, por nuk e gjejnë dot veten për shkak të emërtesës diplomës tyre në institucionet ku ata duan të shkojnë. Unë nuk e di se sa, domthonë, sa raste të tilla mund të keni ju informacion përderisa po e asnjë, po e nuk kem zyrë punë. Jo, sigurisht, po dhe ne nuk na është bërë me dije sepse nuk është nuk koston asgjë për ne përshtatja e emërtesave të programit me nevojat e tregut. Unë mendoj në rast se
një institucion i caktuar në rastin, po të marrim si shembull për rastin e bashkisë ku ju that, ka mbaruar asistent administrativ, është shumë i përshtatshëm për një punë administrative të tillë dhe kriteri i punësimit për atë institucion është ketë shkollë të lartë, unë mendoj që ato komisione që vlerësojnë rekrutimin e këtij punësuari, po të gjykojnë objektivisht, do rekrutojnë një kandidat i cili vjen nga asistent administrativ se sa një kandidat që vjen nga një shkollë tjetër profesionale që nuk ka lidhje me administratën, po themi. Kështu që ky është një rast që për mendimin tim ka një zgjidhje shumë thjesht nga ana e tregut punës, ose për atë po flasim, por nuk di që të ketë aq shumë probleme. Tregu i punës është ka një shembull pozitiv. Shpesh nuk ankohen edhe nëse, ata të diplomuar. Nëse do më lejon. Nëse ata ankohen neve nuk përse ta bëjmë depresion sepse ka që kanë mbaruar në sistemin 3 plus 2 janë pa punë. Do ju sjell një shembull shumë pozitiv të një studenti të UMD-s, është ende student në pikërisht degën e 2 vjeçare të asistentit administrativ. Ai është nën kryetar i shoqatës së hemofilikëve shqiptar. Pra është një post shumë të rëndësishëm në një organizatë qeveritare. Pra, jo të gjithë do orientohen drejt tregut punës në publik, jo të gjithë do shkojnë drejt jetës akademike, po them, jo të gjithë do bëhen të diplomuar me bachelor dhe pastaj me master, më thënë thash, ka dhe zgjidhje të tilla. Ky djalë i ri është student në UMD në këtë program dy vjeçar dhe është në kryetar i shoqatës hemofilikëve shqiptar. Dhe NGO-t, tregu i, po themi NGO-ve, janë më të hapur për këtë lloj programesh. Por edhe bisedat kanë administratat për kancë. Po, për të mos harruar pasaj programe dy vjeçare që janë teknikët e lartë që quajmë ne. Që mund të punojnë po ashtu. Dhe është aftësia e individit. Po, po. Shkolla, universiteti për gjithë fushën e portit, në fushën portuale, në portuale ka makinerive që studentët përgatiten për të qenë nesër punonjës pranë portit Durrësit, ëh, porti më i madh tregtar në vend. Kështu që dhe është një veçori. Por më duket ka probleme stafin akademik. Problem. Nuk ka shumë specializuar pedagog të specializuar besoj, në këtë degë. Besoj që sigurisht e mira s'ka fund, ëh, mund të kesh njerëz të kualifikuar, mund të kesh staf të huaj etj etj, por me ato burime që un kam nga që ne kemi domosdoshmë aktualisht këtë fakultet të fokusuar tek pjesa e porteve. Ka interes për turizmin? Sigurisht që ka interes për turizmin. Këtë vit akademik, ne për këtë vit akademik kemi aplikuar dhe për dy programe të reja, ndërmarrje turistike dhe guida turistike në ministri, krahas një sër programe të tjera që janë që kemi aplikuar. Nuk janë ende të hedhura. Ende po i presim së shpejti, presim një përgjigje pozitive. Kjo fush e cila më shumë se kudo tjetër i shërben Durrësit, por jo vetëm. Në fakt bumi i sezonit fundit turistik. Por jo vetëm, për hir të vërtetës shkollat më të forta kur nuk e kam shkollat, kur nuk e kam kuptuar, jo, mund të jetë gabim im. Por fakti që Universiteti i Durrësit vit pas viti shton programet të studimit, por edhe i bën programet të studimit shumë specifike. Ka rezultuar suksesshme apo jo? Sepse të drejtosh një ndërmarrje biznesi në turizëm është një lloj si të ndërtosh, si të drejtosh një ndërmarrje biznesi prodhim këpucësh. E njëjta gjë është. Gjithë dy katër bëjnë në dy raste. Por nuk e di, ka rezultuar suksesshme specializimi kaq i thellë i programeve të studimit? Atëherë, këtu do doja të ndalesh ai një fenomen, me qenë se jemi ke fusha turizmit dhe kam qenë për shumë vite, jam specialist i fushës, jam diplomuar në fushën e turizmit, cilin tim të parë, dhe e njoh shumë mirë këtë fushë. Për fat keq, ne që ankohemi për ditë për shërbimet, për cilësinë e shërbimeve turistike në vend, sepse burimet e kemi. Nuk është ndërmarrje e kputësh, domethënë. Qofshin natyrore, qofshin kulturore, lëndën e parë ne e kemi. Ajo çfarë na pengon është që këtë lëndë të parë ta kthejmë në një produkt të shitshëm dhe cilësor për tregun veçanërisht tuaj, por dha të shqiptar. Ne mos harrojmë që ne duhet mbajmë këtu dhe shqiptarët, mos i kemi jashtë për të bërë turizëm. Dhe deri dje mendoj që edhe nëse kam një diplomë për gjuhë huaja, mund të punoj në turizëm. Edhe nëse di anglisht apo gjermanisht, mund të punoj në turizëm. E por kjo ishte një mentalitet i gabuar që rezultoi në po themi një bumerang të madh në Shqipëri për gjatë gjithë këtyre viteve. Për të shkuar ke specialiteti dhe ke fokusi i ngushtë,
ftojnë eksperiencën ndërkombëtare. Fokusi i ngushtë të specializoni një fushë të ngushtë për cilën ti je ekspert dhe mund të ofrosh më të mirën tënde. Ë, apo modeli pak nga të gjitha, apo modeli kush është më i mirë? Shpeshherë ka debate, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende tjera që a duhet që programet e studimit i kem pak nga të gjitha, apo duhet kemi vetë fokusuar. Ka eksperjenca shumë unë i kam shfletuar vetë sepse profesioni ime do që të shikoj se si i kanë ndërtuara, ka specifika, ka programe studimit fokusuara në fusha shumë shumë ngushta pikërisht për të nxjerr po themi specialist mirë pasticherin, pasticher për të nxjerr guzhinierin, guzhinier për të nxjerr guidën, guid dhe për ta pasur të gatshëm për në treg. Kjo është ideja. Pra, unë mendoj që ndoshta ato fusha specifike mund mos jenë të shumta në numër, por do nxjerrin atë që realisht tregu kërkon. Dhe e dyta, pa u zgjatur shumë, çdo program i ri që ne kemi kërkuar vjen si rrjedhoje një studimi tregu dhe një analize se çfarë realisht duhet. Dhe sigurisht që ne jemi përshtatur kësaj nevoje për të propozuar këto programe të reja studimi që me shumë shpresa kemi që të miratohen sa më shumë. Kanë interes nga studentët e ardhshëm? Ka interes. Ka interes. Zonës rektori më përpara përmendi shembullin e bachelorit të ri që është hapur në komunikim dhe marketing digital. Dhe mendojmë që edhe programet e reja të masterit profesional që janë menduar do të kenë po ashtu ka po kaq sukses, ndoshta edhe më mirë do ecë. Ju përmendët ciklin e dytë të studimeve, masterin dhe në inboxin ton të rrjeteve sociale na ka ardhur dhe një pyetje nga shumë kandidatë të mundshëm për të vijuar studimet në UAMD. A do jetë kriter anglishtja, gjua e huaj, cila do prej 5 gjuve të huaj për studimet master? Kjo, në fillim apo në fund, në mbyllje të tyre, apo është hequr fare? Kjo është sipas rastit, varet nga diku mund të duhet, diku mund mos duhet. Varet nga specifika e programit, varet nga kriteret që departamentet kanë përcaktuar për pranimet në ciklin e dytë të studentëve, kur nuk mund të themi ka raste që duhet, ka raste që nuk duhet, por përgjithsisht ne kemi publikuar përgjithsisht për aplikime është dhe është mund ka qenë e detyrueshme të pak ne kemi pas që në me ligj ka qenë ditën që diplomohej në master shkencor duhet ta dorëzoja. Duhet kishe edhe një diplomë me njërën në komtarish B2. B2. Sigurisht. Për masën profesional mos qofshë ka vim ka qenë B1. B1. Ditën që diplomohesh. Nuk duhet fare për masterin profesional. Për mendimin tim, për mendimin tim. Po ishte ditën që diplomohej, jo për nuaj, pastaj gjërat mund të nuk duhet parë si një pengesë. Por duhet parë si një pikë fortë që ky student i cili kjo ngeli pak si rudiment i ligjit vjetër të arsimit lartë, mos qofshë gabim, që thoshte që doktoratura duhet bëje në anglisht. Jo, vetëm ajo, po ka shumë doktoratura. Që mbaroje masterin shkencor, ishi drejtuar drejt doktoraturës. Po, që mbaron masterin shkencor, do vazhdoj doktoraturën. Ky student i cili do është në ciklin e, pra i ka kaluar të dy, ka kaluar ciklin e parë, presupozohet që shkon në një shkallë më të avancuar, një cikl më të avancuar të, pra thellon studimet e tij bazike, themelore që ka marrë në ciklin e parë, dhe pedagogët sugjerojnë literaturë të rekomanduar e cila jo vetëm tukë ne, por në gjithë botën është në gjuhën angleze, literaturë amerikane, britanike dhe shumë pak gjermane apo mund pra përgjithsisht literatura duam apo s'duam ne është në gjuhën angleze. Dhe absolutisht që studentit do t'i duhet ta njohë gjuhën dhe e ndihmon në perfeksionimin e tij. Për më tepër që kur dalin tregun e punës anglishtja ato do e favorizojnë në mënyrë absolute sepse sot është bërë si është bëgjue zakonshme për gjithë, jo vetë për studentët, po dhe aji që nuk ndjek studimet e ciklit lartë, shpesher i duhet për një arsye apo një tjetër ta njohë. Dhe ka qenë problemi sezonit turistik të fundit, nga gjitha agjencitë turistike dhe drejtuesit e turizmit shqiptar, shoqatës të turizmit shqiptar, është evidentuar si mjaft problematike cilësia e shërbimit në gjuhë të huaj, qoftë nga kamarierët, nga drejtuesit e taksive që kothuajse nuk dinë gjuhë huaj dhe jo më kur flasin për të diplomuar në universitete që është kthyer në një domosdoshmëri të jetës së përditshme. Kjo ka të bëjë me fakt për kulturën tonë si vend turistik që ne nuk jemi vend turistik, po
Ne dim vetëm italisht. Ne një vend me potencial të jashtëzakonshëm për të bërë vend turistik. Dhe multilingual. Jemi njohës të gjuhëve tuaja. Ne dimë thon po jo. Tu kundërshtoj totalisht. Ne dimë thon po. Kemi shkuar në vende tjera jo, kemi shkuar në vende tjera ku, po themi vende në Europë ku të flisin gjuhën e tyre dhe kur ti flisi anglisht nuk të kthente përgjigje. Pra këtu sigurisht nuk mund ta dakord jam unë. Ata që përballen ndoshta me domosdoshmërinë në njohjes së një gjuhë të pozicioni ynë gjeografik. Me studentëve është problem ende. Me studentët është problem. Përpiqemi që të paktën ta literaturën, domethënë shumë prej tyre që lexojnë anglisht dhe detyrat e kursit kur rast shpeshherë domethënë i jepen gjuhën angleze, kam përshtypjen që e bëjnë. Edhe biblioteka e universitetit, të gjitha marrëdhëniet që ka me këto bibliotekat online janë gjitha anglisht. Po, ka më shumë se 40,000 burime akademike që janë në gjuhë angleze. Ka pasur një cikël të tretë studimesh në UAMD, i cili u ndërprer një farë kohë, si është situata aktuale? Sepse shumë shpejt. Për momentin, po, sigurisht ka pasur një cikël të tretë në Universitetin Aleksandër Mosiu. Dhe ka qenë shumë dinjitos në periudhën. Ka qenë shumë dinjitos, janë dhënë titujt dhe grada që nga doktor shkencash e deri tek profesori asociuar. Aktualisht nuk funksionon, së shpejti ne kemi kërkuar. Nuk funksionon vetëm te ju, nuk funksionon gjithanë. Nuk funksionon, sigurisht që nuk funksionon edhe në një pjesë të mirë të institucionit të arsimit lart. Sigurisht presojmë që në të ardhmet të afërt ne ta riaktivizojmë edhe dhënien e titujve dhe gradave dhe Universiteti Aleksandër Mosiu ta. Një cikël nis dhe pastaj ndërpritet edhe pse për arsye. Kur miratu ligji. Është çështje legjislacioni dhe çështje seria pezulloi doktoraturat këtë gjithë ose edhe publike. Nuk dha më kuota, edhe pezulloi. Do nuk e pezulloi me ligj, po e pezulloi me veprim. Është një pikë shumë e dobët e UAMD-s në këtë cikël, pavarësisht shumë pikave të forta. Po vit mas viti gjithmonë thuhet që do jepen këtë vit kuota, do jepen këtë vit kuota, po qeveria s'e merr tumi ka miratu. Ndjes, po ju ndërpres, pedagogët e UAMD-s vazhdonin ciklin e tretë studimeve për marrjen e gradës doktor shkencash, po aty. Ka një nonsens në fakt, kur ka dritare tjera, institucione tjera që mund të ofrojnë, është normale në shumë universitete të botës, por... është normale. Në shumë universitetet botës, asistentët shpeshherë, domethënë ata që ndjekin programin e doktoraturës, janë dhe asistent pedagog, pranë pedagogëve ndryshëm. Por duke qenë se dihet në dyshim cilësia, kjo njohja, fuqia. Programi doktoraturës në atë kohë ka qenë jashtëzakonisht voluminoz dhe jashtëzakonisht i thelluar, sipas kolegëve tanë që na kanë thënë dhe sipas profesorëve që kanë qenë aty për të zhvilluar mësimdhënien. Kështu që programi ka qenë, po themi, me orë të zgjatura, ndiqeshin leksione dhe sigurisht çdo pedagog që pati rastin të ndjekë programin e doktoraturës në Universitetin Aleksandër Mosiu, pati rastin të ndjekë të thelloj njohuritë e tij dhe bëhet gati për marrjen me merit të asaj. Dhe një pjesë e këtyre të diplomuarëve në ciklin e tretë tani janë shpërndarë në universitete publike në mbar Shqipërinë dhe janë aset aty ku janë. Janë që ka qenë vetë program rigoroz. Atëherë të shpresojmë që cikli i tretë së shpejti të nisë edhe sa më pranë ndihet, sa më pranë. Shpresojmë. Unë që merrem edhe me komunikimin, kam pasur një mori pyetjesh, interesimesh, kështu që e di që mezi po pritet çelja edhe cikli i tretë. Tani ka një shqetësim që më në fund Ministria e Arsimit i dha drejtim për përdorimin e celularëve në shkolla. U ndalua. Në shkolla dhe ciklit shkollor, por së fundmi kryeministri e ndaloi dhe në administratën publike. Ju keni menduar për këtë? Të mendojmë që nxjerrim vendin vetë apo ju nuk e keni të drejtën si universitet? Të drejtën sigurisht që e ka kushdo në një akt të brendshëm për ta nxjerrë. Pikërisht. Apo prisni që të ministria e si thosh janë vendimet marra nga institucionet shtetërore dhe nga Këshilli i Ministrave në rastin e vendimit të Këshillit të Ministrave apo nga Ministria e Përgjegjësisë për Arsimin, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, por që ndoshta del një akt tjetër që rregulloj edhe këtë problem për ne institucionet e arsimit të lartë, ndoshta nxjerrim dhe ne një akt të tillë të brendshëm në të ardhmen. Sigurisht që celulari ka një arsye pse
Nuk do ishte keq, në fakt. Është hetur, absolutisht nuk do ishte keq. Se ke auditor ku rastisht të hysh dhe të gjithë studentët janë këtu, në ndonjë moment të pedagogu. Kjo është, po themi, është një gjë virale. Plus dhe kopjet bëhen shumë me celular. Është gjë virale. Kopjet ndalojnë me regulloren, ndalojnë çdo lektor që është asistent në sallë, nuk mund të lejohet në asnjë mënyrë, domethënë ndalohet përdorimi i celularit brenda sallë, por a duhet lejuar ai gjatë procesit mosimdhënies apo jo? Kjo mbetet për tu qartësuar edhe për ne universitetet, pra mos ta ketë këtë privilegj. Cikli ulet. Por që besoj që e gjitha dhe nuk universitetet janë sigurisht nuk janë fëmijë në kuptimin e fjalës që mua më vjen ndërmend një pedagog në Shtetet Bashkuara të Amerikës i cili pyetën e fundit studentëve thoshte gjithmonë e keni në accountin tim në Twitter, kjo që hapni Twitterin në provim dhe shikoni pyetën e fundit në provim. Twitterin nga smartphone-ët tuaj. Po, nga smartphone-ët, kështu që ka dhe raste kur ndimi im është që studentët janë aq të rritur sa ta kuptojnë nëse duhet apo s'duhet për të celularin, se nuk mund të trajtosh studentin një lloj. Unë mendoj që është detyra jonë, është detyra e sigurisht, është detyra jonë stafi akademik që ta ruajmë. Sigurisht është çështje, ndaj janë është çështje që e konsideron ju të drejtë përdorimin e celularit? Jo, përdorimi parimisht të celularit në orën e mësimit nuk është i drejtë. Por ti thua tani një studenti 20 vjeç, lere celularin të shtëpia, nuk shkoni më bëtë, se nuk mos e nxirë me fëmijë, mos e nxirë me fëmijë. Gjatë orës së mësimit. Okej, praktikisht në tashim e bën pedagog. Në auditorë është ndaluar të barazosh studentin me një fëmijë në 8 vjeçare, don nuk është fort e pëlqyeshme, por pastaj edhe përdorimi i celularit në auditor nuk është i pëlqyeshëm, ëh. Po tash ai është mëse jam plotësisht dakord me atë. Po shkolla nuk ka pas celular, po ne se kemi provuar veten në atë periudhë, ëh, sepse tani çdo mosha që nga adoleshenca e deri shumë vonë ka një celular, por unë mendoj që ndoshta fal moshës tyre të pjekur e cënon procesin, në qoftë se detyra e çdo pedagogu që t'i vër, po themi, përcaktoj kushtet, ose më mirë që në fillim të fitit akademik, që në prezantimin e parë që ka me studentët, të, po themi, përcaktoj disa para kushte, do t'i konsideroja kështu për zhvillimin e orës mësimit. Kështu që një nga këto, do më thënë, edhe pa pasur një akt të miratuar, të firmosur, të vullosur nga instancat e larta shtetërore, mendoj që çdo pedagog duhet i bëjë qarta po themi rregulloret pra në dorën e pedagogut dhe varet edhe në vullnetin e studentit. Por ndoshta kur është një rregullore e përgjithshme, ndikimi është më i fuqishëm edhe për vetë pedagogun, nuk ja lën në dorë pedagogut. Sepse shpesh janë pedagogët që japin shembullin, ashtu si prindërit për fëmijën. Është problem. Ne përpiqemi ta bëjmë përmirësh, të japim shembullin e mirë me studentët. Sigurisht që ka raste që edhe mund t'ju tërhiqet vëmendja që ka ndodhur. Mitmarrja është problem në UAMD? Unë do jap një përgjigje që ka të bëjë shumë me atë që shoh unë nga perceptimi i studentëve, nga i personave që më kontaktojnë mua si përgjegjës i komunikimit të UAMD dhe them që fatmirësisht nuk është problem. Dhe kjo nuk është thjesht tani sepse jemi në një show televiziv dhe më thënë fjalë të mira. Jo, ne si gazetarë ndjekim edhe sepse në një vit të plot akademik, unë nuk kam parasysh qoftë një rast të vetëm, sepse gjithë ankesat, po themi në mënyrë masive vinë te zyra ime, që të ankohen për një pedagog ose të ankohen për një problematik të kësaj natyre. A ka raste të tilla? Unë mendoj që ka raste të tilla në të gjitha institucionet akademike. Fatmirësisht, UAMD-ja është i mbrojtur në mirë se sa të tjerët. Nuk është në ato institucionet problematike? Absolutisht, është fenomen. Rastet izoluar, ne përpiqemi të themi në rast se identifikoni rastet tila, denonconi. Ne, madje kemi afishuar numra që mund të denoncohet. Dhe kjo është një element transparence dhe... Po ashtu, edhe në website-in universitetit ka një vend për ankesa, ku një student mund të ankohet për mushit libri shtrejnët, nuk e blej dot, më kanë kërkuar lekë, gjërat kësaj natyre. Kjo shitje e librave vazhdon. Mund të aplodoj, po sigurisht librat do të shiten nga pedagogët sepse është kontributi atyre i jetës akademike, pra është një program lëndor që i vjen dispozicion studentëve, por mos marrë për çështjen komerciale ndoshta që ju po e bëtë pyetjen,
Por sigurisht që ka dhe botime më të mira, sigurisht që duhet ndjekur një, po themi, botimi i pedagogut lëndës. Jo, don që të botosh një libër kushton, edhe që ta shesësh atë libër nuk ka asnjë gjë të keqe. Pastaj nëse pedagogu vendos me a pedagogu vendos me librim në kurrikul, në programin mësimor, librin e vet. Në asnjë libër tjetër, në asnjë libër tjetër. Ne po, zakonisht është literatura e rekomanduar dhe literatura detyruar. Do të diskutuar. Po pse shiten librat besoj për mëse ose gjë të keqe? Jo, jo. Pse shiten? Por vendoset që me detyrim. Në kurrikulën akademike vendoset libri i pedagogut, që është dhe pedagogu i lëndës, ndërkohë që ka botime më cilësore të asaj. Kam përshtypjen që departamentet kanë këshilla të vetë ha diskutime, kush mund ta vendosë që është më cilësor një libër apo një tjetër, ha diskutime në departament. Raste të kësaj natyre nuk kemi pasur. Pra, si në portalin e universitetit, si në rrjetet sociale nuk kemi pasur absolutisht raste të tilla deri para disa ditësh deri në momentet e fundit, po themi, në vitin e fundit akademik. Në universitet janë afishuar numra ku mund denoncohen raste të tilla. Në website kemi po ashtu mundësi për denoncuar. Në rrjetet sociale kemi mundësi ta bëjmë, ju e thatë në fillim vet, nuk kam parë komente negative, le më ankesa të natyrës. Kështu që jemi universitet që jemi goxha i mbrojtur nga ky fenomen. I kthehemi prapë pyetjes së fillimit për ta mbyllur tashmë. Pse duhet të zgjedhin UAMD-n në këtë raund të dytë, por dhe në raundin e tretë të aplikimeve studentët e ardhshëm? Dom lejosh, përse, jo, se cilin nga ju mund të thot, ndoshta Naimi do jetë pak më kritik, jo, sepse nuk është... Unë nuk do jem kritik, po unë do them zgjedhin Universitetin e Durrësit, se jam vetë në Durrësit, se të jetë gjo nuk kam që të them. Pyetja shumë shkurt, sepse do sigurojnë të ardhmen e dyre. Thjesht do të përsërisë atë që thash. Zgjedh Universitetin e Durrësit, unë jam nga Durrësi, nuk mund të them dot don zgjedh një universitet tjetër. Do shkoja kundër parimit. Po. Sepse ju e that, është universitet i ri, por tani ka kaluar fazën e rritjes stacionore dhe ka rritje cilësore. Dhe përveç kësaj studentët do vinë në UAMD, do gjejnë klube studentore, klubin e librit, klubin e sporteve, klubin e matematikës për ata që janë të apasionuar matematikës. Tash keni edhe maskotën? Klubin, po e keni edhe një maskot. Keni edhe një maskot universitetit që është një luan. Po pse luan? Ishte, shiko, çdo gjë që ndodh për një arsye. Universiteti i Durrësit dhe më konkretisht Fakulteti i Biznesit kishte një bashkëpunim me Universitetin Slovak, Universitetin Nitrës, dhe ata kishin një maskot, luan. Dhe ai maskota luan universitetit të Nitrës tani u bë me një vëlla tjetër këtu në Shqipëri. Është janë universitete partnere, kështu që vendosën të kenë. Po bukur, nuk ka si ta mbyllim. Doni të bëheni luan në fushën tuaj të zgjedhur të studimeve, ndiqni UAMD-n. Bashkë shihemi në emisionin e radhës.